Përshëndetje, mirë se po takohemi në kronikën e librit të nderuar teleshikues, këtu nga libraria Artini, ku gjithmonë, ama gjithmonë e realizojmë kronikën e librit. Edhe sot kemi përzgjedhur 5 tituj, 5 vepra, 5 autor të shitur dhe të kërkuar në librari. E nisi me Ibrahim Berisha, Kultura e Rezistencës, shkrimtarët 1988. Ndërsa mandamentet e tashme në masën më të madhe vuajnë nga një gjuhë kisha me thënë unitariste. Për shembull, vazhdimisht kemi atje një imperativ që kufizon me diktatin, me shprehje si unike e unikisht për shembull, e të tjera që do të thotë se konkretisht dhe po ta shikojmë, kjo është gjuhë kështu që duket në shikim të parë si luspër, por në thellësinë, pra ajo struktura e sipërfaqes duket kësisoj. Marrë në përgjithësi më duket se këto ndryshime nuk janë progresive, siç do dëshironin të gjithë, por vërtet janë regresive në të gjitha kategoritë. Është ky Ibrahim Berisha, natyrisht për herë sjell vepra me vlerë dhe të arritura, natyrisht e tillë është edhe Kultura e Rezistencës, shkrimtarët 1988 e ka botuar Kosova. Qendra. E gjeni në çmimin prej 5 eurosh në librari. Për të vazhduar me Izet Abdyli, Ritualet të paturpshme, satira polietike, pjesa e tretë, është me dedikim, faleminderit zoti Abdyli, ndërkohë që kemi poezi të ndryshme nga ky shkrimtar. E her pas here po apërcillim edhe poezi, dhe si zhanër duket që nuk po votohet shumë, ose nuk po lexohet mbas edhe aqë, e ne u apërcjellim në kronikën e librit. Pasioni smur, sa dëshirë kemi t'i shumë fishojmë gjërat, pastaj kur i pjestojmë nuk mbetet hiq gjë, veç pasionit smur për të mos bërë as gjë. Interesant, varg i pastër e i dëlirë nga Izet Abdyli e lexoni në Ritualet të paturpshme, satira polietike. Vazhdojmë me autor të huaj, Sylot Araku, Balkanizimi i Europës, si na ndan populizmin dhe si kërcënohet demokracia, ka përkthyer nga norvegjishtja Myrteza Shini, është një libër që vërtet ja vlen ta lexoni këtë javë, në fakt e gjeni në çmimin prej 8 eurosh. E Taraku erdhi në Norvegji nga Ballkani me luftra i viteve 1990 dhe përçafoi shpresën se një bashkëpunim i mirë ndërkombëtar do të krijonte një botë më të qetë. Ai dallon disa nga proceset që quanë coptimin e ish Jugosllavisë, në fakt në gjithë Evropën mostra është e njëjtë, populistët po rriten, qendra politike po tkuret, njerëzit po ndahen dhe besimi mes tyre po zbehet. Kur e bija Donika që sapo kishte mbushur 18 vjeç, dëshiron të di më shumë për origjinë në familjes. Autori kupton që është koha për të dhënë përgjigje pyetjeve si çmendim duhet të kemi për ballkanizimin e sotëm të Evropës, si mund të ndalet polarizmi dhe të mbetet demokracia liberale. E në kërkim të përgjigjeve ai ndërmerr disa udhëzime dhe udhëtime në të njëjtën kohë duke i rënë kryqet rrethor kontinentit të trazuar. Ai dëshiron të zbulojë se si mund të jetojmë bashkë në një të ardhme me ndryshime më të mëdha vlerash dhe diversitetit më të madh kulturor. Ballkanizimi i Europës është jo vetëm një përshkrim i gjendjes në Europë, që lexohet me shumë mendje, por edhe një përgjigje reflektuar për një bashkësi të hapur që nuk i fshi problemet rëndësi vendimtare me rrjetja e zgjedhjeve politike, për të zbutur mosbesimin dhe polarizimin politik. Në fakt, Sylot Araku ka lindur, është me origjinë nga Kosova, pra është një autor shqiptar, por që realisht emigron herët e vite më parë, por gjithsesi e gjen pastaj një mënyrë për të rikthyer. Prandaj, Ballkanizimi i Evropës është një libër që me shumë përgjegjësi ua propozoj këtë javë. Dhe kemi futur te këto librat që i vlerësojmë si letërsi ose botime të huaja. Operacioni Shqiptar i Cias dhe 1649-1953, biseda me pjesëmarrës të një misioni të tradhtuar Nicolas Bethel, në fakt është redaktuar nga Robert Elci dhe Betula Destani. Botimet Artini janë ato që e sjellin, e gjeni në çmimin prej 15 eurosh. Unë nuk isha antar i CIA-s. Qeveria amerikane më kontaktoi për të kujdesur për këtë mision të veçantë, kur nuk jam afruar se licencë CIA-s dhe pata shpikur mbulimin tim e që lidhej me aktivitetin tim me biznesin e filmit. Së pari shkova në Rom të takoja komitetin Dustin Camping, kryeziu Nucin Kotën, Vasil Andonin dhe Goçi Gogën. Goga ishte një prej asistentëve të Kupit. Po tregon një histori ose rrëfimi i librit është kështu pak a shumë. Kjo që arsyeja politike, arsyeja operacionale për ta ishte të nxirrnin njerëz që do të ishin agent fillestar për të infiltruar më pas në Shqipëri, e në rastin amerikan ata do të parashutoheshin, në rastin britanik do të zbarkonin me anije apo të futeshin nëpërmjet kufirit grek. Pastaj ishte mjaft e thjeshtë
doni ose jo ta besoni, doni ta shironin vendin dhe un kisha autorizimin të flisja në emër qeverisë amerikane që ne u qëndruam prapa gjithmonë dhe ju e dini pastaj lidhjen e popullit ton me Amerikën. Lidhje politike, lidhjet miqësore, lidhjet edhe besabes, edhe dashurore që mund të kemi me pjesën andej. Kjo që është një libër që këtë javë ua propozoj me absolutisht shumë përgjegjësi për ta lexuar, Operacioni Shqiptari CIAS I këtyre viteve 49-53. Dhe nga botimet për fëmijë kemi veçuar Jeffersonin dhe ciklin e Jeffersonit që po e sjellim për të disa të herë në Mirëmëngjesi, Aventurat e shokut fantastik, imagjinata e Jeffersonit na sjell një aventurë të përmasave epike dhe kësaj radhe, bashkohuni me Rolandin dhe shokun e tij të ngushtë, Barbarin, teksa lën fshatin e tyre të rehatshëm dhe nisën në një mision për të shpëtuar nga magjistari Barth, mamin e Rolandit. Jem puna për ta shpëtuar mamin e Rolandit. Do të arrijnë heronjë tan të mbjetojnë. Këtu e gjeni rrëfimin, sepse për post të gjerash është edhe ilustruar me pamje të ndryshme. A do të arrijnë ta shpëtojnë dot mamin e Rolandit? Wow! Nga disa kthetra të frikshme. Do ta lexoni tek Libri e gjeni në çmimin prej 5 eurosh. Aventura të shokut fantastik. Ky operacion shqiptar I CIAS në vitet 49-53, balkanizimi I Europës nga shkrimtari Sylot Paraku, rituale të paturpshme dhe kultura e rezistencës kanë qenë 5 veprat që unë dhe operatori im sot Bisar Saliuaj që solli pamjet se si duken librat në fakt. Ju lexoni bashkë të shihemi javës që vjen me të tjerë tituj, me të tjera vepra. Lexim të këndshëm.